Ok njerëz, jena këthy me video në rodhës në lojën Fortnite. Këto jena të lujt 4 veta, jam one, Doni, Orti, edhe Kidi. Kështu që kena me bo një video, edhe kena me provu me bo fitore. Kjo lojë ju pëlqen, kështu që pritni edhe ma shpesh video me këtë lojë. Diçka që si akum të regu alon, këtë lojë është me prik bën. Ja njës karakteri me këthy, është diçka interesant, është që një thjesht. Besoj kush dhe që e lunë këtë lojë e dim, po për ju e që se keni lujt kur, po veç e keni këshur për mes me, atëherë se keni dit ma erë. Që edhe Kidi që am shtini me bo, ma ka gjujt një farë si loj bume, edhe më shtini me këshu. Ndi kush ma gjujti, nashtë atë Doni. Ta është jena të provu me inë rreth, edhe të shohë ma po inë. Okej, okay. Pelon një shotgun e gjeta një kalash, i mora edhe do pluma, mira puna. Ja, ma dhe e kena me kopë fitore, shpejt me inë rreth. Përdo në më furë, më furë gjelbër. Ue, që ato gjelbër din e kësha mord jam. A dhe njështë e rrejtë, rrejtë. Kërë, Kidi u bo sigurone në video në kalume. Garni, garni, Kidi 20 FPS. Mo, dë bjenë ty, mu së më bjenë. Jela mu, jo. Asë një prajtë. Dë bjenë FPS, kur ka rrejtë. A, të lëshoj për së për ka zëhat djenë asë bjenë. Jo, vëllo. Hajde një dja me të. Hajde, rrej një vend ka zëhat djenë. Hajde, që me një vend. Aji, hajde garni që pak. A, nuk kam asë një. 2, 3, 4, 5. Valoj. Hajde një ngutu një se rrethin anzoni. Djem nga se rrethin anzoni edhe po hina mrena. Mrena rrethit bord. Se kina me fitu që të doj kësmet. Tu shko pëllu ma shëtë gani të që katë rikëm. A pita një qëta shamë e erket. Në momentin e kam një shotgun, një snipe, që gjunë rafal, një kalash, një bordbume, edhe i kam bendi gjithë. Arta ki M4, shpar M4-i. Në qërë i bërë. Të portokal të eko, hajde hina. Okej, okay, tash përdu mjo me maru edhe një shpi, se po thoni granitës si për marën kush, jo? Opa, o, s'pas na, kataj, du na me thuj na i dru. Hajde një erë në rrës, jam. Hajde një dje me, hajde se një me të mopa. Okej, okay, bo na dru. Pu, vishika. Ej, plezën që tash ka me pas njerë, zrujni. Që kënej North East. Check sure ne ja bojna këtu shpis edhe një por shkollë. Dojle ma që të të marrë shotgun. Me hyp kollëm. E që shotgun të marrë të të. O, në zoni rejtë. Ja, për shfarë që ku me ndonë një na hi. U dhe më pëmp, kush dhe më pëmp. Ok, do ma kush, që ja bo ashtë të. U tro, hajtë mere. Lili, së më finishtar më kam, fajtë. Pëmp, shotgun, mere. Dan apo dy guri, pa dha që të mërë që ato dhenë, hajtë gjithë të që. Që e vëllosh më vyllë. Djam apo bojnë ama sa nejmë pun që fse më rina ka fundin një boss të mëllë. A, pisho do 240 të ujmë na në qatë mountain. 240. A, po, janë të ndërtu qatë janë njo. E, esni ma lartë, këte kanë advantage. Si kanë high ground, më shluftoni me ta. Okej. E hupni. Shumë. Si tarëshën e dikon, me njerë më nënë me maru, me pak, për parësi, si për ure. Bravo. Dën strategi. Bravo Dan. Me konë edhe që i lunë mirë, kështë që shi e ka folë për lojën logikisht. Pa tash kjo shkon me strategi për. Ja nuk shkam edhe, se gjithë po hup, sa për mundësh. Fani dhe. Tu hup, fitën. Tu wins. Po, njeri jo nuk hup as një herë. Njeri jo vetëm fitën edhe mësën. Wow. Mësën, pa vignet. Dhe fitën. Qa është to? Dën su, si. Ta për merë pluma mësëm shurba. Hajde një të shkojnë atë për rreth. Ue, që ku dhe ka fusheve futbolit e vogël. O, djem, hajde lujnë ashtë farë së përven, ej. Te kësha po, që që tupi? Edhe plus për më ishe me rrug tupi. Që, jep e gull që rrë që shë qëtë. Jej, po shka shtrend, prete që pak. Ike, ka dhja mos ma jep gull. Jej, që farë loje e fort tani. Ku e tupi i ria, delta pi i ri në ikon. O, le ma tupi mi që pak. Se po shkanë si tu bloku. Lese om shef, s'ka o botop. Eja, dini qka? Ketë s'kini me ljumo. Hajt, jep në gold stash. Jo, ku mblëku. Ne, që ku mqit pak, esh për shumë. E granet, e jep i gold. Rethi i lidi jam, rethi i lidi. Ja, po duni. Ka që i lidir. IQ. Wow. Okej, na vyn do gur për ma vun. I mora. One win free game. Smal peja. Hajde një djemë ka, përshkojmë që anajnë të majtë anë djatë, okej. Mëra pashti i malit. Okej.
hëp një nalë. Etës. Po shumë njerë që këne na. Shkjo është të maj malë në doj, rruju. She. Qëllë, po të da? Ashtu a sheheri i malë, a? Sheheri, që shpjëllën. Prishtino. A, va, va. Jo, Prishtina ishë shi pej... pej hortë, se... Opo në window. Së për shi e ten. Të shumë i na qëtë, rrunu, opa. Opa, doni, a thaj që ofën për pak. Jo, jo. Do t'me maru që ashtë të se. Kur do ka lash, ko që i do? A pa t'pluma, jo. Djam, shko një të këqyrë për rrath, që shëtë që gjithë. A ban, me di që ashtë me këqyrë për rrath, a ban? A ban, me di që shirët për rrath, doni? A ban, mod. Këtë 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 pas kanë maru. E që i ve përvali dhe vëllo ke luj, me marë full damage, për tu he ka bës. E që aprite me këqyrë për marit me pështua, kejt full health. Këtë e më pop kështë është të shumë ma pështën. Ja, më peshon jo. Më zhuj, më zhuj, ku je? Jo, ja, do një njën të e po të ishtë amin valgu. A, që njën një 120. A, po është? Po e ku ka danë se duzë? Ja, shumë largë, shumë largë, le, se te për dalë. Lejana, lena i neve tash mas që e gjujta. Jo, vë që e gjujta me tut pak. Ka pëm bëllë, ka pëm bëllë, dyre e kitë. A, po, nalë da? Me vjen e din qërin e zet. Qërin ma posu jo mëne. Dhe me mja ares për tushet. Qëraj, e ka qitë kryt. O t'jam. Qëraj. E roka. O e roja thaj kryt. Rujo granetit a hup kryt. E roka, dy her, edhe dy her tjera. O, me një plëm ka nuk, shtam dën. You can do this, dën. I mund t'ja dalë, dën. O, këtë ma hup kryt. Po, mëse për luftoni me ta, hajde. Ani, mëse për luftoni, vete nisi luftën, qëre veç farë pisi. Që, granit, oh! Ko, jathaj. Ndërtani t'i shka t'jat. Deliver mostre. A i shkojnë aqë shtu t'u maru, dhe janej? O, ju, se shumë largen. Kjet, afroj o proqa t'je? A, shkoj kjet deliver mostre, pak. Veç shno është na unë edhe pak. A, mi gjerë me që t'ara me e furt në auto, ka të shpejt, që gjë me që. Bravo, presha. Kid api në orën e të rrës, pretëm qatë të kid. Ja thaj e ba onë është jam. Bravo, ditë që unë e arta dhe e ka në rrës. Kajt e këmë thuj. Bravo, vëtë gjunë e që është të hajtë. Po, që kë. O, jo me të pa pluma, është edhe dë. Granit, gjuj që të nalë. Vesh edhe dy pluma e këmë. Në snipe. Kid, pretëm, kid e rrë, kote, pretë. O, luftoni me ta. Gjem, atë. Bitch, bitch, qënë api. Të kajo vjen nalë. O, no. O, e pështu vati që është vejtën. O, është dënë. E këmë rogë dënë. Bebe ti ta me shotgun se ma lëtë. Që po vidi jam se... Aja, që me stanin. O, mirë që po ma rëndë se arroba krejtë. Hajde. Qem myti mu të ashtë të. Mo, shkoj e kiti. Nice kills. Që po vidi. Mbërdova që e myta me qëta, grenade launcher ka që të? Kua be? Psa i ke myt këtejta? Kuhoj, metëm. O, që full sen ishtu. Lema, apma aje. Shit pushën drupa? Jo, në slow sen që atë e shaj, e pa shaj. Push. Të pas ka snipe. Okej, që ke gjelbërd. Shtu t'ja me mord. Ka marrë. Pluma ma shumë djem. Për qa për të vinë? Për M4. Qa i ki? Një stanon. Oh, I got full damage from that. Kështu pas ka full dhe orëm këllan. Unë e kam shotgun e një shotgun. E, qëtë pas nëjpa. Qëtë pas nëjpa. Qëtë pas nëjpa. Qëtë djem ki një orëm. Dhe me vetë a gjallë djem. Qëtë snipin qëtë për du me morë pës e kam. A mës kam pluma. Granit, qka dhe orte ti? Una, një 1 milion eura, kështë pos dikon. Plumat snojpit edhe plumat M4. Tërë, që ku ti drupa?
I, uuuu, sa plumin ma kjef. A ka me kush shotgun, për shotgun? O, të ADS si drupi edhe për shotgun. Gjumi edhe mu vish da, për shotgun. Që, që? Edhe me një shields, me pas i shkon, super. A, as drupa? Për shotgun mu vish da, mira. Easy, bravo da. Kri të mbrigjes, të jenë të maru nur. Ej, qëtu që ango push, bre? Qa është kja? A bëshe që ato nura, bëshe aje atje. Bre, të që snoj, bre. Mëse gjyj, mëse gjyj. E ka gju, ka gju, ka gju. Ardë, ardë, mëse gjyj, mëse gjyj, birë. A ti ti, kom, jem, jem. Ha. E s'tina që të, e të marojnë a metal. Bejsh me metal. A ti një kom një mu, një kom një mu, jem. Që ato ardë jem. Nështë ta përbët ditë qëtash. So e kena gjohë, s'kena shumë gjohë. Vesh pak. Jo, nënd jenë gjallë. A, bë, bë, nëm vetë atjerë jenë gjemë. Për bërë një, dy ekipe gjysë, ashtu. Oke, du në poshtë. Që e darë në erë, da, vesh pak. U kry, u kry. Ajde, që shqishni kanë kallu dhe njerës. A, më, oke, ajde që koku. Në bërë më marru një pishë me metaj. Ajde, hina në rrëth, ej, sa ma shpejt. Për bërë si rrëth dhe rrëth, ta e him rrëth. Ata që kanë edhe ka leje. Vesh për bëtë që janë natë më kalli luja. Qeve? Ajde një të jem. Për vedi jo më shka për shnirva natën. U për bëllë me e kokan, kuku. Na është të ja? Shtë më duke të fart ikon. Po është të merë, po është të ja? Që e erë dha më tënë? Ja jenë. Kam përbu me që ta me gjujtë. Ue, një e nërvjohës sa. Shkrim puna. E një në rrath, në rrath. Orë në gjellë përkoshtë. A janë që të amdo këtë nuk. Ja be ja sa kërkoshtë. A përdo në e kërsh silenced pistol që aty? Po po, që të ka arë. Që ato ke në e. Ha, met kit. Lema në me kit mu. Ka mëne. Ja, granit më shumë me kit, qëtash. Okej, vizh më shetë. Zem, në rrath, në rrath, li me kitin, në rrath, shpej. A unë i salë të se vëllë. Këtë është zhidhje shki. Jo, se që në në rrëth, sa të ku i fjallë. Jo, po, në altë e në rrëth. Ja. Po, jo, vëllë, asë në që po ishe. Arë, puta me dru. Esë në qëto, djemë, qëtë tëne. Adi, jenë të luftu që anë e në 250. Pra, base sport kam bërë qëtë e ura. Va, kum knoshe, kum qitë një cash. U, që ku kam bërë base ata. A po hina po. U, qërja boss, unë kam bossi. A ti ishte na e puna në mapë. Vesh të përdori një first aid stash. A ti ishte na e puna. E, po më gjundi gosh. Këtë të dera. O, ty qëshën të moj temë unë jonin, të moj temë. Me jera në i lisi. O, granit, a ti mërë këtë, granit. O, është ta shbi, vesh pas. Se shtu e kam. Më qy granit, më sot të ishte. Që... Në kudrën titër një në ata, përshesh, në kudrën titër duhet. O, katastrof puna. Kje, qatë të kje gjuja? O, juk si të dvogë, latë. Unë, rrës, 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 e kena advantage të vetit. Ja, kom gjuhë një 20 granota. Erda, djemë. Heni qëtu, që fa të vetit. Rrëm një vish pak se erda, djemë. Ej, vish. Hej, ati prishis të, më stja vlo të regullume. Rrëm, pëjpi metalit. Nër urje, nër urje. O, ati një më rëkton që farë pëjsi. Erda, e që e fitum, kësmet. Por, për pak rosh kur. Drop një metal, drop metal, art, shpejt. Drop një metal, qëta kemi? Që e pejt dropit, të nga... Unë ka ljuftoj me... Ojo, pluma ati kom drop, gabi mirë. E kom knosh, i kom drop. O, jenë ka nabojnë rush, posht, rush. Ajo, sen rush, të ljuftojnë. Unë jëm shef, që të djem. Lju atë patje. Bruno, vish me se qëtë një shumë kryt për këtë gjo. Shtë posht ka, me njëherë shtë posht. Ku? Po është i lisi për shambëla? Ej, pe bëj edhe një katë. Vish drop një metal dhe, drop një metal. Prejt, bre, bur, që merë, ta kom shumë metalin. Edhe drullë, zhjo drullin s'pë ta shë. Rani, ti mi ke drop. Po qa është kota? Sa di edhe nga bur, dhe mësi e së më himin gjithë. O, pe, e heka. Ja, e tek, njoni shumë lëve. Kua? E roka, prit, pe bëj edhe një eksi, me... Po bur, gjithë zazën e shpa danë q Ta e... Ishtë për një ratë të ti bëj. Hajde.
Shepet nalt, ati po e nalt. Rujeni. E, dikur zhujti për s'dika. Pozicionin e kena super, po t'asht e shumë që shpo shka puna. O, përna bojnë rush, prit. A përmë shelëm dja me rrim... Ati, jepi nalt, jepi nalt, prit. Nalt jam. Kërën të nga bojnë rush, da? Kërës jam, jam. Stat veta gjallë, o, vish... A përmë shelëm e rrim, alo, kërkan se këm pon, s'pëm ikshë dalaj. Qire këta poshtë! Ku? O, ardë! Po e nuk, po të fuck. Se këtë e ve. Po qëra ta, po mire ko. Kërë i lanë, qërë ardë. Er roka... O... Mete. Ku po shtrend, po shkan. Ajde, roka 5 minus 62. Yes, i prisha, deku njoni. E nuka, e nuka. I dekt është taj. Po e të ma prish besin, bre. Ashtë i fundit që gë. O, na mërë shokun. A ki bume. O, qëraj, dull. E roka, e roka. O, i ku. Ini, taj o boza. Shumë lull, me këtëram lull. Qëraj. Kitë fund të mërë, të kitë qashë. Gjuj. E thë jo va qatë mërë ku i ku, do li ashtë, a. Qëraj, qëraj, yes, e mito. Uuu, eliminated, yes. E kapëm fitore në port për video, besej që ka pëlqy, une këtë loj s'kisha dhonë që këm lu shumë mirë, këndrej të loja tjera që këm lu shumë a mirë, po prap se prap fitore në kapëm, strategia funksionaj, qofës ju ka pëlqy, bëjë një like, edhe fisme të këtë jamë dhe me fitore tjera, regulesh këna mjë profit fitore në këtë loj, si kur një kohë në Battlegrounds që prej shumë shpesh, të që e veç bëjë një like edhe shqimit e tashme, tëng tëng. Tëng. We'll be right back.